Ti pyete për dy a tri pyetje. Projekte. Projekte. Unë po t'i numëroj një, dy a tri edhe une. Kështu është, dalim të shtesat të parat. Kur kam pas fëmija mi atu atë në Kosovës shtesa, s'kam pas asnjëherë. Sot me shtesat fëmijëve, ka 30%, hej, ka rrit shumë mirë, pagat, krejt i ka rrit, socialat i ka rrit, çka dalëm në veri. Kush, unë s'kum kucu kur me dalë në veri, as jo unë, po as kërkush qaq, pos na i biznesmen i madh që u konë, qeverisë dikush që dalshin, ato që i bëjshin biznise, se s'ke kucu kur me dalë në veri. Dalëm të pagat, krejt i kanë ngrit. Shkum, e ka morë mandatit me 170 euro dikun, e ka morë mandatin, mrena mandatit tina, e boni 470 sot. Ka shumë mira ka bo. E për ata jena me ta dhe do të, sot, më morë hesapi, më mlyp Albin Kurti, ish. Ku, jo më mlyp, po më thonë Albin Kurti diçka, po s'po di çfarë ndihme unë mi dhonë, Bobrekun, të paktën, jem për mja. Tjetër E vetë çka me bo pastaj? Rri merr një. Ky një të merr, unë një arnojmë që ashtu. Veç pa të mos rrim. Kosova pa Albinin nuk bën kursesi. Të kuptohum. Burr, njeri e ka ngjallë politikën, ej, tash unë çka e shoh. Se s'jam politikan, po qa po i sheh këto sene njeri në Kosovë sot, Amerika, po duhet me menu njëherë çka po flet Albini, çfarë menje ka, tani ata me fol diçka. Si cia Amerikës o ky. Njeri, kryt e ka kompjuter, i meqëm, atdhetar, trim, këtë mira ti ka, nuk dhe një çka flet pit mira për ta. Sot janëque ka gja shumë popli, ja popli, s'më thënë popli, po janë que do i flasin kundër i tina, nuk o mirë, shkun ju kapen a një herë në fillim, së kon ushtar, ajde së kon ushtar, dhe që e sigurun që u kon ushtar dhe ushtar me Adem Demaçin, në atë kohë me nejtë në zyhere në për Prishtina e sene, ka gja dash me shtringue që thujmë na, për mas, po mirë, sot po shihen të mirat e tina, boll, ka, Kosova që ja mur veriun 20% territorit Kosovës. Thojnë 17, po 20 i ka. 20%, në jam i Mitrovicës vetë, kur i herë s'kum kuzu qaq me dalë në veri, sot qështë me që të foto, shkoj në veri, e shkoj kah due, këtë Kosovën që. Edhe që kjo është, du të mi thonë, Albin Atdhetari, Albin Baba, që populli tash edhe do ata keq përdorus, pe mojnë Albin Baba. Po nëse kam babë, e kuptohet, po baba i politikës o kjo, kuptohem, kjo baba i politikës, edhe për ata, du mi thonë Albin Baba, se është atdhetar, është trim, është i meqëm, edhe jena me të deri në vdekje, por që shtë deri në vdekje edhe, qëre, ky që i thujnë, është me Serbia, është me Shkije, është një e një. Kjo është shka të kohë vetë, si kom një edhe ma lazez o kë. Mu atë kohë shka, po punon për Kosovën, hajnë ja po votën për... Edhe ato po të garantoj, ky e ka sigurume, edhe një 35 vjetë ky kryveni është, thot kush qatë duhen, pik, edhe s'do të me lëshu këto populli, s'do të me lëshue, këto do me konë krenar që na ka dërgu i lumi Allah. Sot e kim kryveni, edhe do të me pas to për një 30-40 vjetë, to do me pas kryveni, edhe i vyni, është koha e tina.